Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Vetëm disa feta kastraveci për para se të flini, dhe do mbeteni pa fjalë nga rezultatet. Kastravecët janë dhurata të mrekullueshme të natyrës. Ky frut është shumë i rëndësishëm për ushqyerjen tonë. Por kastravecët konsiderohen frut sepse vijnë nga një lule me përmbajtje farat e bimës. Ekspertët kanë listuar përfitimet që i vijnë organizmit tonë duke ngrënë një kastravec çdo ditë për para se të flini. Trupi juaj do të hidratohet. Ekspertët thonë se njeriu merr 40% të dozës ditore të ujit nga ushqimet, por një kastravec ka 90% ose më shumë ujë. 95% e kastravecit është ujë, dhe duke ngrënë kastravec, njeriu në praktik është duke ngrënë dhe duke pirë më shumë lëngje. Ngrënia e kastravecit çdo ditë ndihmon në hidratimin e organizmit tuaj. Kastravecët ofrojnë shumë pak kalori. Një kastravec mesatar na ofron të paktën nga 15 deri në 17 kalori. Megjithatë, kastravecët janë shumë të pasur me fibër, proteina, vitamina C, vitamina K, vitamina B dhe kalium, hekur, zinc, magnez. Pjesa më e madhe e këtyre ushqyesve gjenden te lëkura e kastravecit. Njerëzit që e teprojnë me pijet ose kanë nevojë të detoksifikohet, duhet të konsumojnë më shumë kastravec. Sipas ekspertëve, nëse hani disa feta kastraveci përpara gjumit, do të ndihmoni organizmin të vetpastrohet dhe të rikthej balancën e elektroliteve. Kastravecët kanë tendencën të na mbajnë të ngopur për shkak të përmbajtjeve të larta të ujit. Ky i fundit rrit sasinë e kalorive të djegura dhe ndihmon në përgjithësi për të rënë nga pesha. Kastravecët pastrojnë gojën nga bakteret e dëmshme që shkaktojnë erën e keqe të saj. Mjafton të mbani një fetë kastraveci në qelëzë për 30 sekonda dhe bakteret do të eliminohen nga goja dhe goja juaj do të jetë më e freskët. Vitamina B dhe kastraveci ndihmon uljen e nivelit të ankthit dhe të stresit. Kjo vitamin ndihmon organizmin të prodhojë akoma më shumë energji. Antioksidantët, vitamina C, që ndodhen të kastraveci, ndihmojnë në uljen e kolesterolit të keq dhe të sheqerit në gjak. Kësisoj kastraveci rekomandohet konsumohet në veçanti edhe për diabetikët, sepse ndihmon në mirëmbajtjen dhe parandalimin e sëmundjeve të tyre. Kastraveci është nga perimet që sjell shumë freskinë në gatime. Por freskia nuk është vetëm arsye pse kastraveci duhet të konsumohet rregullisht. Sipas të dhënave, kastravecët përmbajnë fibër, protein, kalcium, si dhe vitamina A, B12, B6, C dhe D. Një nga përfitimet madhore të kastravecit është se ofron për organizmin stabilizimin e kolesterolit. Për më tepër, kastraveci forcon imunitetin dhe ka aftësi të jashtëzakonshme në uljen e tensionit të lartë të gjakut. Përqendrimi i lartë i ujit të kastraveci e bën atë një aleat të dobishëm kundër dehidratimit. Në këtë video do të mësoni më shumë se çfarë mund të bëjë kastraveci për të ulur tensionin e lartë të gjakut. Ai stabilizon tensionin e gjakut. Përmbajtja e vitaminave dhe mineraleve të kastravecit e bën atë tepër të dobishëm për shëndetin, veçanërisht për ata që vuajnë nga tensioni i lartë i gjakut. Konsumimi i vazhdueshëm i kastravecit çon në mënyrë të pashmangshme në stabilizimin e tensionit të gjakut. Njerëzit që vuajnë nga tensioni i gjakut duhet të konsumojnë kastravec rregullisht. Ekspertët rekomandojnë që në momentin që tensioni i gjakut rritet, duhet të konsumoni kastravec për ta ulur atë shpejt dhe për ta stabilizuar. Nëse tensioni i gjakut rritet në mënyrë të vazhdueshme dhe të përsëritur, mund të shkaktojë sëmundje të ndryshme kronike, siç janë sëmundjet e zemrës ose ishemia. Për të përmirësuar tensionin e gjakut dhe për të parandaluar ngritjen e tij të shpejtë, njeriu duhet të konsumojë rregullisht kastravec. Konsumimi i vazhdueshëm i kastravecit jo vetëm që parandalon ngritjen e tensionit të gjakut, por edhe përsëritjen e këtij problemi. Megjithatë, që të mos mërziteni me shijen e kastravecit, mund ta përfshini atë në receta të ndryshme si sallata, lëngje e të tjera. Tensioni i lartë i gjakut shoqërohet me dhimbje koke dhe dobësi. Për të shmangur këtë gjendje dhe për të larguar dhimbjet e kokës, ju rekomandojmë që të pini lëng kastraveci. Dhe zgjidhje shumë e mirë dhe e shpejtë kundër dhimbjeve të kokës.
E mira e kastravetit është që jo vetëm që shmang ngritjen e përsëritur të tensionit të gjakut, por edhe zgjidh problemin tuaj të fryrjes. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarni atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Konsumimi i kastravecit ju sjell shumë përfitime shëndetësore, që ndoshta nuk i keni dëgjuar më parë. Mësoni disa nga përfitimet që merrni nëse konsumoni një të tillë. Do t'i hidratoni trupin. Është i njohur për sasinë e lartë të përqindjes së ujit që përmban. Ju duhet të konsumoni kastravec pasi ai përmban mbi 96% ujë. Nëse ju hani kastravec në ditë, do të keni nivele më të mira të trupit tuaj. Kastravecët kanë shumë pak kalori dhe për këtë arsye janë shumë të këshillueshëm që të konsumohen dhe për të përmirësuar gjithashtu shëndetin tuaj të përgjithshëm. Por përveç kastravecit, kur i konsumoni ato, nuk duhet i qironi edhe lëkurën e tyre, pasi në lëkurën e kastravecit do të gjeni shumë përfitime, dhe mbi të gjitha, lëkura e kastravecit është shumë e rëndësishme për organizmin tonë. Sot në këtë video do ju tregojmë se pjesa më e madhe e vlerave të kastravecit gjenet pikërisht te lëkurat e tij. Lëkura e kastravecit përmirëson shëndetin e syve. Lëkura e kastravecit është një burim shumë i mirë i beta-karotenit, i domosdoshëm për shëndetin tonë të syve. Gjysmë racioni me feta kastraveci dhe gjithë lëkura ofron të paktën 55 njësi të vitaminës A, gjysma e të cilës vjen nga forma e beta-karotenit. Kastraveci në të rësi është gjithashtu i pasur me vitaminën C. Një racion me kastravec me ose pa lëkur ofron 3.8 gramë fiber dhe vitaminën C. Duke qënë se kjo vitamin nuk ruhet dot në organizëm, njeriu duhet siguroj sasi të vazhdueshme të saj. Vitamina C mbron imunitetin dhe nxit prodhimin e kolagjenit. Lëkurat e kastravecit janë burime të fibrës. Lëkura e kastravecit është e pasur me fibër dhe gjithashtu pastron sistemin tretës nga çdo mbetje ushqimore. Fibra largon konstipacionin, përthithjen e lëngjeve të tepërta dhe nxjerr nga organizmi të gjitha lëngjet të cilat nuk janë të shëndetshme. Një filxhan me copa kastraveci bashkë me lëkurë ofron të paktën 1 gram me fibër. Kastravecët dhe lëkura e tyre ofrojnë vitaminën K. Lëkura e kastravecit është e pasur me vitaminën K, e cila aktivizon proteinën e trupit për mirëmbajtjen e kockave dhe zhvidhimin qelizor. Megjithatë, roli primar i vitaminës K është mirëmbajtja dhe qarkullimit të gjakut. Në një filxhan me copa kastraveci me gjithë lëkurë gjenden 49 mikrogram vitaminën K. E njëjta sasi e kastravecit pa lëkurë përmban vetëm 9 mikrogram vitaminë K. Njerëzit që marrin medikamente për ullimin e gjakut duhet të konsultojnë me një mjek për konsumimin e ushqimit me vitaminën K, sepse kjo vitamin mpiks gjakun tuaj. Kastravecët gjithashtu kanë pak kalori. Me ose pa lëkurë, ato ofrojnë pak kalori. Ngrënia e kastravecit të shishëm dhe freskues rigjadhoron organizmin, por nuk ka ndikim negativ të pesha e trupit tuaj. Është e rëndësishme që sa herë konsumoni kastravecin të mos e qëroni lëkurën e ti. Pasi duke konsumuar kastravecin me gjithë lëkurë, ju do të merrni shumë benefite për organizmin tuaj, dhe mbi të gjitha, do i ofroni ati mineralet dhe vitaminat e munguara të cilat mund t'i largoni nëse e qëroni kastravecin dhe lëkurat të ti i hidhni. Por nëse jeni mërzitur nga përdorimi i kastravecit dhe doni që ta ndryshoni atë, një zgjidhje tjetër është që të përdorni kastravecin me ujë. Është e rëndësishme që çdo ditë të filloni ditën duke pirë një gotë me ujë kastraveci. Për të bërë këtë recetë ju duhet të merrni të paktën një kanë me ujë, të shtoni brenda tij një kastravec që më parë duhet ta keni larë, ta keni prerë në feta dhe ta shtoni në brenda kanës me ujë. Për t'i dhënë një shije akoma më unike, është që në këtë përzirje të shtoni edhe lëngun e limonit. Duke shtuar lëng limoni dhe kastravec në ujin që pini çdo ditë, ju do të përmirësoni sistemin tuaj tretës, pasi të gjitha vlerat e kastravecit janë shumë të rëndësishme për zorrën tuaj. Gjithashtu limoni ka efektet e tij mirëbërëse për organizmin. Limoni është shumë i pasur me vitaminën C, që ofron mbrojtje imunitare nga faktorët e jashtëm siç mund të jetë i ftohti, gripi dhe virozat e stinës.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndarin dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu.